Horoskopi ditor, 14 qershor. Dita kur gjithçka mund të kthehet në favorin tënd më shpejt se sa mendon. Ka ditë kur njerëzit përpiqen të ndryshojnë fatin e tyre. Dhe ka ditë kur vetë fati duket sikur lëviz për të takuar ata që nuk janë dorëzuar. 14 qershori mban një energji krejt të veçantë. Disa do të shohin një derë që hapet aty ku deri dje kishte vetëm mur, disa do të kuptojnë se një pritje e gjatë nuk ka qenë e kollë. Të tjerë mund të marrin një sinjal, një mundësi ose një kthes që ndryshon krejt mënyrën si e shohin javën që vjen. Kjo nuk është ditë për të qëndruar pasiv. Është ditë për të vëzhguar, për të kuptuar dhe për të kapur momentin kur ai shfaqet. Sepse ajo që duket e vogël në mëngjes mund të bëhet gjëja më e rëndësishme e ditës deri në mbrëmje. Dashi. Një ritëm i ri mund të fillojë të krijohet rreth teje dhe kjo mund të bëjë të kuptosh se disa gjëra po lëvizin më shpejt nga sa kishe menduar. Në punë mund të shfaqet një mundësi për të treguar aftësitë e tua pa pasur nevojë të bindesh askënd me fjalë. Në financa, një ide e lënë pas dore mund të rezultojë më e vlefshme se sa dukej. Në marrëdhënie, një person mund të tregojë një anë që nuk e kishe parë më parë. Mos u fokuso tek ajo që nuk ka ndodhur ende. Përqendrohu tek ajo që po lëviz tani. Kjo ditë mund të të tregojë se përparimi nuk vjen gjithmonë me shurmë. Nëse arrin të dallosh shansin në kohën e duhur, mund të fitosh avantazh të rëndësishëm. Demi. Disa gjëra kërkojnë kohë për të marrë formë dhe ti e di këtë më mirë se shumica. Por kjo ditë mund të sjellë një shenjë që të tregon se pritja po fillon të jap rezultat. Në punë, një zhvillim i vogël mund të të japë më shumë siguri për drejtimin që ke zgjedhur. Në financa, mund të kuptosh se një mundësi ka potencial më të madh nga sa e kishe vlerësuar. Në marrëdhënie, një bisedë e sinqert mund të largojë një pasiguri që të ka shoqëruar prej kohësh. Mos kërko të shohësh fundin e rrugës përpara se të hedhësh hapin tjetër. Kjo ditë shpërblen besimin tek procesi. Nëse arrin të mos dyshosh tek ajo që po ndërton, mund të ndihesh shumë më i qetë. Binjakët. Një informacion i ardhur në momentin e duhur mund të ndryshojë krejt mënyrën si e sheh një situatë. Duket sikur pjesë që nuk lidhnin kuptim mes tyre po bashkohen më në fund. Në punë, një komunikim mund të hapë një drejtim të ri ose të sjellë një ide që meriton vëmendje. Në financa, do të jetë e rëndësishme të mos marrësh vendime vetëm mbi entuziazmin e momentit. Në marrëdhënie, një person mund të të surprizojë me sinqeritetin e tij. Mos e mbush ditën me shpërqendrime. Kjo energji favorizon qartësinë dhe fokusin. Nëse arrin të përqendrohesh tek ajo që ka vërtet rëndësi, mund të kuptosh se disa përgjigje kanë qenë para syve të tu gjatë gjithë kohës. Daforia. Ka raste kur zemra e kupton një gjë shumë përpara mendjes. Kjo mund të jetë një nga ato ditë. Një ndjesi që ke pasur prej kohësh mund të marrë më në fund konfirmimin që të mungonte. Në punë, një zhvillim mund të të ndihmojë të shohësh më qartë se cili drejtim të sjellë më shumë qetësi. Në financa, mos lejo emocionet të ndikojnë tek vendimet e rëndësishme. Në marrëdhënie, një afrim ose një gjest i vogël mund të ketë kuptim më të madh nga sa duket. Mos kërko shpjegime për çdo ndjesi. Kjo ditë mund të të tregojë se intuita jote është shumë më e saktë se sa mendon. Nëse arrin t'i besosh vetes, mund të fitosh qartësi të rëndësishme. Luani. Drita nuk bie gjithmonë rastësisht mbi një person. Ndonjëherë ajo bie sepse ka ardhur momenti që ai të shihet. Kjo mund të jetë pikërisht energjia që të shoqëron gjatë kësaj dite. Një zhvillim mund të të vendosë në qendër të vëmendjes dhe të japë mundësinë të tregosh vlerën tënde pa pasur nevojë të luftosh për të. Në punë, dikush mund të vlerësojë një aftësi që deri tani ka kaluar pa u vënë re. Në financa, një ide mund të fillojë të marrë formë më serioze. Në marrëdhënie, një person mund të tregojë më shumë interes nga sa kishe menduar. Mos u fshih pas dyshimeve. Kjo ditë favorizon ata që dalin përpara kur u jepet rasti. Nëse arrin ta pranosh këtë energji, mund të përfitosh shumë. Virgjëresha.
Një ny që duke e vështirë për të zgjidhur mund të fillojë të lirohet pikërisht atëherë kur pushon së ushtruari presion mbi të. Kjo ditë mund të të tregojë se jo çdo problem kërkon më shumë analizë. Në punë, një situatë që të ka lodhur mund të fillojë të marrë drejtimin e duhur. Në financa, një zgjedhje e kujdesshme mund të japë më shumë rezultat se sa një veprim i nxituar. Në marrëdhënie, mund të kuptosh se një keqkuptim ka qenë më i vogël se sa dukej. Mos kërko kontroll absolut mbi çdo detaj. Kjo energji të fton të besosh më shumë tek rrjedha natyrale e ngjarjeve. Nëse arrin të lirosh mendjen nga ngarkesat e panevojshme, mund të shohësh një zgjidhje që deri dje nuk dukej fare. Peshorja. Dy dyer mund të duken të hapura njëkohësisht, por vetëm njëra të çon aty ku dëshiron të shkosh. Kjo mund të jetë tema kryesore e ditës tënde. Një zgjedhje ose një qartësim mund të të ndihmojë të dallosh më mirë çfarë meriton energjinë tënde dhe çfarë jo. Në punë, një vendim mund të japë më shumë liri veprimi. Në financa, mund të kuptosh se një rrugë është më fitimpruese se sa një tjetër. Në marrëdhënie, një person mund të tregojë qartë qëllimet e tij. Mos qëndro në mes vetëm sepse ke frikë të zgjedhësh. Kjo ditë favorizon qartësinë. Nëse arrin të vendosësh me bindje, mund të ndjesh një lehtësim që të ka munguar prej kohësh. Akrepi. Jo çdo e vërtet troket në derë. Disa hyjnë në jetë përmes një detaji që shumica e njerëzve nuk e vënë re fare. Kjo ditë mund të japë pikërisht atë lloj sinjali. Në punë, një informacion i vogël mund të ketë vlerë shumë më të madhe nga sa duket. Në financa, do të jetë e rëndësishme të shohësh përtej asaj që është e dukshme. Në marrëdhënie, një reagim i shkurtër mund të të tregojë më shumë se sa një bisedë e gjatë. Mos kërko prova të pafundme për atë që tashmë e ndjen. Kjo energji favorizon vëzhgimin dhe intuitën. Nëse arrin të lexosh drejt sinjalet që po të jepen, mund të kuptosh diçka që ndryshon krejt këndvështrimin tënd. Shigjetari. Një horizont i ri nuk shfaqet gjithmonë kur e kërkon. Ndonjëherë shfaqet kur je gati të ndalosh së kërkuari. Kjo ditë mund të sjellë pikërisht atë lloj energjie. Një mundësi, një ide ose një zhvillim mund të bëjë të shohësh më larg se sa e kishe parë deri tani. Në punë, një drejtim i ri mund të duket më premtues nga sa kishe menduar. Në financa, mund të shfaqet një rast që meriton vëmendje serioze. Në marrëdhënie, dikush mund të tregojë se ka më shumë interes se sa e kishe kuptuar. Mos qëndro i lidhur me planet e vjetra vetëm sepse janë të njohura. Kjo ditë favorizon zgjerimin dhe guximin. Nëse arrin të ndjekësh atë që të frymëzon vërtet, mund të hapësh një kapitull shumë më interesant. Britsjapi. Një mal nuk pushtohet me një hap të madh, por me shumë hapa të vegjël të bërë në drejtimin e duhur. Kjo ditë mund të të tregojë se disa nga përpjekjet e tua po afrohen më në fund drejt rezultatit që ke pritur. Në punë, një zhvillim mund të konfirmojë se durimi yt nuk ka qenë i kotë. Në financa, një vendim i zgjuar i së kaluarës mund të fillojë të japë fryte. Në marrëdhënie, mund të kuptosh se dikush e vlerëson shumë më tepër praninë tënde se sa e kishe menduar. Mos lejo që lodhja e momentit të bëjë të harrosh sa larg ke ardhur. Kjo energji favorizon vazhdimsinë. Nëse arrin të ruash ritmin dhe fokusin, mund të marrësh një sinjal shumë pozitiv për ditët që vijnë. Ujori. Një shkëndim mund të ndezë një zjarr të madh dhe për ty ajo shkëndim mund të jetë një ide. Kjo ditë mund të sjellë një moment frymëzimi që ndryshon mënyrën si e sheh një situatë të rëndësishme. Në punë, një mendim ndryshe nga të tjerët mund të rezultojë pikërisht ajo që nevojitet. Në financa, një mundësi jo e zakonshme mund të fshehë potencial të madh. Në marrëdhënie, një bisedë mund të marrë drejtim krejt tjetër nga ai që prisje. Mos e nënvlerëso forcën e imagjinatës dhe kreativitetit tënd. Kjo ditë favorizon ata që guxojnë të mendojnë përtej kufive të zakonshëm. Nëse arrin t'i besosh intuitës dhe vizionit tënd, mund të dallosh një mundësi që shumica nuk e shohin fare. Peshqit. Deti nuk e zbulon menjëherë thellësinë e tij dhe kështu mund të jetë edhe dita jote.
Në sipërfaqe mund të duket e zakonshme, por nëntën mund të lëvizin emocione dhe kuptime shumë më të mëdha. Në punë, një zhvillim mund të të ndihmojë të kuptosh më qartë se çfarë dëshiron vërtet për të ardhmen. Në financa, do të jetë e rëndësishme të mos veprosh nga pasiguria. Në marrëdhënie, një afrim ose një gjest i vogël mund të ketë peshë më të madhe se sa duket. Mos u përpiq të shtypësh atë që ndjen. Kjo ditë favorizon sinqeritetin me veten. Nëse arrin të dëgjosh mesazhet që të vijnë nga brenda, mund të fitosh një qartësi që të shoqëron për shumë ditë. Nëse kjo video të ndihmoi ose mendon se mesazhi lidhet me ty, mos harro ta mbështesësh videon duke vendosur një like. Shkruaj edhe një koment më poshtë dhe për këtë video shkruaj fjalën "Kthesa" nëse mendon se kjo energji lidhet me ty. Nëse dëshiron të marrësh çdo ditë parashikime dhe mesazhe astrologjike, bëj edhe subscribe në kanalin Zëri i Universit dhe aktivizo njoftimet. Gjithashtu, mund ta shpërndash këtë video me dikë që mund të ketë nevojë ta dëgjojë këtë mesazh.